Ju mund të karikoni falas makinën tuaj elektrike në 26 stacione elektrike të instaluara nga Procredit Bank në Shqipëri. I gjeni nga veriu në jug të vendit, si në Tiranë, Durrës, Fier, Vlorë, Shkodër, Korçë dhe jo vetëm. Karikoni makina tuaj elektrike falas edhe në rajon, kudo ku ka banka Procredit, në Kosovë, Maqedoni, Serbi, Bullgari dhe Selanik. Shkarko aplikacionin Procredit Electric Stations në Play Store, App Store dhe gjej stacionet elektrike për të karikuar makinën tënde.